Me datën 14 gusht do të mbahet koncerti I parë dëmëruar nga Noizyn I titulluar Alpha Show. Sipas reperit, ky koncert do të jetë koncerti më I madh I organizuar ndonjëherë në Shqipëri. Tashmë kur po afrohen ditët e koncertit, reperi kosovar Capital T është bërë nostalgjik për koncertin e tij, të realizuar 3 vite më parë në Tiranë. Sipas Capos ai mblodhi në shesh mbi 10,000 njerëz dhe skena e koncertit të tij ka qenë ndër më të mëdha që është ndërtuar në Ballkan. Unë nuk jap vetes merita apo kredita për të cilët si kam, thjesht po hap një kapitull të ri në mendjen e të tjerëve, shkruhet në videon e publikuar nga raperi. Pothuajse 3 vjet që nga Time Capsule. Më shumë se 10,000 njerëz në një nga skenat më të mëdha të ndërtuara ndonjëherë në Ballkan. Rri pa të RGB që shihni grupin Coldplay dhe disa emra të mëdhenj botërorë rreth 2 orë performancë plotësisht live me band. Kjo ishte një ndërrealizuar dhe një moment historik I madh në karrierën time. Gjithashtu një hap I madh për të gjithë industrinë muzikore të çdo zhanri, është mbi shkrimi I videos dhe të gjithë e morën se një thumë të hapur për Noizyn.